Mi mbroma ju njohë me titujt kryesor këtu në Euronews Albania. Letër Koga do të qëndrojë në Burg, gjykata e lartë refuzon lehtësimin e masës për ish-ministrin e mjedisit, ndërkohë ish deputeti i PS-s Ulaj Lir. Çmimi i energjisë elektrike për muajin tetor nuk do të ndryshojë për të gjithë konsumatorët që kalojnë fashën 800 kW. Situata do të rishikohet për në nëntor. Presidenti Amerikan Joe Biden paralajmëron për rrezikun e një betaje bërthamore, thotë se e njeh Vladimir Putin dhe ai nuk bën shaka kur flet për armët. Aktivistët për të drejtat e njeriut nga Bielorusia, Ukraina dhe Rusia fitojnë çmimin Nobel për paqen, u jepet për përpjekjet për të dokumentuar krimet e luftës, abuzimet e të drejtave të njeriut dhe pushtetit. Rikthehet barometri në Euronews Albania në bashkëpunim me kompaninë prestigjioze MRB, u sjellim zërin e shqiptarëve çdo të premte në orën 20. Ne vim do të njohim informacionet më të fundit. Lefter Koka do të qëndrojë në Burg. Gjykata e lartë nuk pranoi të lehtësoj masën e sigurisë për ish-ministrin e mjedisit, i cili pretendon se vuan nga probleme shëndetësore. Koka mbahet prej 11 muajsh në qeli për aferat lidhur me incineratorët. Ditën kur gjykata e posaçme çoi në shtëpi Alqi Blakon, Lefter Koka nuk arriti të merrte të njëjtën përgjigje nga drejtësia. Ndryshe nga gjykata e posaçme, gjykata e lartë refuzoi kërkesën për një masë më të butë sigurie për ish-ministrin e mjedisit. Gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën për ndryshimin e masës së sigurisë edhe për katër zyrtarët e tjerë të arrestuar për abuzimet me inceneratorët. Lefter Koka u arrestua më 14 dhjetor 2021 me urdhër të SPAK, ndërsa në kërkim u shpallën Klodian Zoto dhe Stella Gugalla, dy drejtuesit e kompanisë fituese të inceneratorit të Firit dhe Elbasanit. Ndërkohë ish deputeti i Partisë Socialiste dhe ish sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Mjedisit Alqi Blako rifitoi një ditë më parë lirim vetëm 8 muaj pas arrestimit për skandalin e inceneratorëve. Ndaj ish ministrit të Mjedisit Lefter Koka rëndojnë 3 akuza: ajo e korrupsionit, shpërdorimit të detyrës dhe pastrimit të parave. Pas lirimit e Alqi Blakos, Ilir Meta dhe Sali Berisha paralajmërojnë protesta. Nga Memaliaj, kryedemokrati tha se ish deputeti socialist kishte bërë presion te kryeministri Rama që nëse nuk dilte nga qelia, do të fliste. Vendimi i gjykatës për nxjerrjen nga burgut Alqi Blakos dhe hetimin e tij në arrest shtëpie ishte në qendër të diskutimeve të Sali Berishës dhe Ilir Metës gjatë daljeve të sotme për mediat. Nga një foltore në Memaliaj, Berisha foli për presionet të ish deputetit socialist ndaj kryeministrit Rama për ta lënë qelin. Sipas tij, ky vendim, por edhe gjendja e rëndë ekonomike, duhet të shërbejnë si shkak për nisjen e protestave. Dje liruan deputetin, pas ja u kërslit i dhëmt, Erjon Veliz dhe Edi Rams. Më lironi ose do flas, e nxorën në shtëpi, Blakun. Ndërsa për Ilir Metën, vendimi për lirimin e Blakos provon se në krye të aferës e inceneratorve është vetë Edi Rama. Qa të regoj rasti djeshëm? Të regoj që në krye të aferës e inceneratorve nuk është as Alqi, as Lefteri dhe as kusht tjetër. Koka e kësa afere është vetëm Edi Rama. Dhe gjithçka ka ndodhur është si që ua kam thonë prej kohësh, që në shkurt të 2021 gjithë qytetarëve shqiptarë, drejtësi me regji. Reagimet për nxjerrjen nga qelia të Alqi Blakos kanë qenë të shumta edhe nga zërat të tjerë opozitar, duke cilësuar atë si një vendim që ngre mitin e pandëshkueshmërisë. Besimi te ekonomia ra në muajin shtator, ndër më pesimistët në muajin e kaluar kanë qenë ndërtuesit. Treguesit ran edhe për konsumin dhe shërbimet gjithashtu. Ndërtuesit janë pesimist për të ardhmen e sektorit. Vërtetimi i Bankës së Shqipërisë për muajin shtator thot se treguesi i besimit ra me 5.3% në krahasim me muajin ngushtë. Shqetësimi i ndërtuesve lidhet me mungesën e krahut të punës dhe pasigurisë së çmimeve, megjithse treguesi për kontratat porositëse ishte sërish me rritje edhe për këtë muaj. Në gusht, ndërtimi ishte i vetmi sektor me rritje besimi. Sa i përket situatës së përgjithshme, vërtetimi i Bankës së Shqipërisë thot se treguesi i besimit në ekonomi ra me 1.9% nga 0.6 që ishte në gusht. Edhe treguesi i besimit konsumator shënoi rënje. Vërtetimi i Bankës së Shqipërisë thotë se rënja u ndikua kryesisht nga përkeqësimi i pritshmërive për situatën e përgjithshme ekonomike dhe rënja e konsumit. Industria dhe tregtia ishin dy sektorët e vetëm me përmirësim të lehtë të treguesit të besimit në ekonomi. Në krahasimin tremujor, vërtetimi i Bankës gjen se gjendja financiare e bizneseve
u përgjegjësua për të gjithë sektorët gjatë tremujorit të tretë të vitit 2022. Tarifa energjisë për familjet dhe bizneset mund të ndryshojë më shpesh. Enti regulator njofton se me krizën që ka prekur sektorin e ka të vështirë të miratojë çmime për periudha afatgjata. Enti regulator i energjisë deklaron se me zhvillimet e fundit në sektorin energjetik, shumë vende po marrin vendime për rishikim të përkohshëm të çmimeve. Me këtë citim, kryetari i ERES Petrita Ahmeti lë të hapur mundësinë për mbledhje periodike, që do të sjellin ndryshime të shpeshta në faturimin e familjeve dhe biznesit. Deklarata u bën në mbledhjen e bordit të ERES, ku u pezullua rritja e çmimit mbi fashën 800 kW vetëm për tetorin. Rikthimi i çmimit i zakonshëm 9.5 lek për kilovat për këtë muaj, është bërë me argumentin se kursimi dhe prodhimi i energjisë janë rritur në muajin shtator. Ndërkohë për nëntorin dhe dhjetorin, çmimi 42 lek për fashën mbi 800 kW do të jetë aktiv për familjarët. Në mbledhjen e bordit të ERES mori pjesë edhe opozita, e cila përmes deputetes Jorida Tabaku kërkoi shfuqizimin e çmimit me fasha edhe për 2 muajt e fundit të vitit. Banka Botërore thotë se qeveria shqiptare duhet të mbështesë shtresat në nevojë, edhe nëse kjo përkthehet në shkurtim të shpenzimeve të tjera publike. Banka Botërore vlerëson se Shqipëria mund të hasë vështirësi në gjetjen e burimeve financiare të nevojshme për shkak të varësisë së lartë ndaj borxhit të jashtëm. Megjithatë, në përditësimin e vjeshtës të raportit të rimëkombjes dhe mbrojtjes sociale, banka kërkon që mbështetja për shtresat në nevojë të vazhdojë. Sipas bankës, qeveria është përballë dy rrugëve: ose të shkurtojë shpenzimet publike, ose të dalë për rifinancim të borxhit me norma interesi të larta. Rifinancimi konsiderohet një opsion me rrezik për borxhin publik në këtë periudhë. Në afat mesëm, banka parashikon që konsumi të rikthehet si nxitësi kryesor i rritjes ekonomike dhe një gjallërim të investimeve private. Sa i takon varfërisë, raporti vlerëson se rritja e çmimeve po ndikon në reduktimin e saj. Në kryesinë e kuvendit, ambasadori amerikan Yuri Kim ka takuar drejtuesit e Komisionit të Ekonomisë, kryetarin Eduard Schalzi dhe nënkryetaren e Komisionit Sorina Koti. Koti deklaroi se me diplomaten Kim shprehu shqetësimin edhe mbi amnistin fiskale, por deputeti socialist Schalzi i cilësoi si deklarata alucinante. Ambasadori amerikan Yuri Kim zhvilloi këtë të premte në ambientet e kryesisë së kuvendit, një takim me drejtuesit e Komisionit të Ekonomisë dhe Financave. Kim u prit nga Eduard Schalzi si kryetari komisionit, ndërsa për herë të parë diplomati amerikan takoi një deputet mbështetës të Sali Berishës, Sorina Kotin, si nënkryetare e Komisionit të Ekonomisë. Detaje nga takimi dha vetë Schalzi, i cili deklaroi se me ambasadoren folën mbi reforma dhe mbështetjen financiare. Patëm një biset të fryqme, të thoja, konstruktive. Tema diskutimit ishte dhe mbështetja financiare për reformat që duhet të vijojnë, e mbi gjitha të reformës në drejtësi. Ndërsa nënkryetaria e Komisionit Sorina Koti e pyetur nga gazetarët pohoi të ishte diskutuar mbi amnistin fiskale, ndërsa ambasadorja sipas deputetes demokrate ngriti shqetësimin e pastrimit të parave në vend. Ambasadorja shprehu shqetësimin që ndoshta pastrimi parave është një nga problematikat më të mëdha në Shqipëri, të cilën dhe ne e cilësuam si një nga pikat kryesore e cila do të cënonte sistemin bankar. Ambasadorja theksoi që reforma duhet të jenë akoma dhe më të thella, duhet të jenë më agresive. Deklaratë kjo që prodhoi një reagim të fortë të deputetit socialist, i cili doli për herë të dytë në një deklaratë për media, duke i cilësuar deklaratat e kolegës së tij si alucinante. Ardhjen time për deklaratën alucinante të Sorinës, që bisedat me foltoren e nën gratës së saj ti hamendësoj si biseda me ambasadoren amerikane në zyrën time. Nuk gjeti kurajon ti tregonte apo ti shpjegonte ambasadores së nderuar të Shtetit Bashkuar se pse vijon ta mbështes non gratën. Ndërsa vet ambasadori amerikane Yuri Kim takimin e komentoi nëpërmjet një postimi në Twitter, duke theksuar se një drejtësi e pavarur do të tërhiqte më shumë biznesmen dhe investime në Shqipëri.
Do të vijë më tej, kanabisi mjekësor që do të mbillet në Shqipëri do të ketë një nivel të substancave psikoaktive jo më të larta se 0.2%. Por sa është ky nivel në vendet e tjera dhe çfarë parashikon tjetër ligji shqiptar? Ndjekë material. Në draftin e përgatitur nga Ministria e Shëndetësisë për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore, sankcionohet që niveli i substancës tetrahidrokanabinol, njohur shkurtimisht si THC, të mos jetë më e lartë se 0.2%. Projekt ligji lejon edhe reklamimin në media të shkruara dhe elektronike të produkteve dhe nën produkteve nga bimët që përmbajnë përqendrim më të ulët se ky nivel. THC është substanca kryesore psikoaktive e bimës. Niveli i vendosur nga Shqipëria është më i ulët se niveli i lejuar në disa shtete të SBA-s dhe Europës, ku është e vendosur jo më shumë se 0.8%. Rreth 65% e hapësirës për 38 vendesh të Organizatës për Zhvillim dhe Bashkëpunim Ekonomik, OECD, lejon kultivimin e kanabisit për qëllime mjekësore. Në pjesën ndërmuese të tyre, niveli maksimal i THC-s është vendosur 0.4%. Shumica e këtyre vendeve kanë të dekriminalizuar përdorimin vetjak rekreativ, por aplikojnë gjopa. 6 vende klasifikojnë si vepër penale, edhe në Shqipëri e tillë mbetet. Drafti i Ministrisë së Shëndetësisë nuk dekriminalizon konsumin rekreativ të hashashit. Vendimet e OECD-s, ku lejohet konsumi, janë Belgjika, Holanda, Spanja, Kanadaja, Kili, Portugalia dhe Meksika, ndërsa në Itali dhe Luksemburg, konsumimi dhe posidimi në sasi minimale është i dekriminalizuar, por ndalohet në publik dhe gjobitet. Në SBA, ligji federal ndalon kultivimin, tregtimin dhe konsumin vetjak të kanabisit, qoftë mjekësor. Por përmes një memoje të vitit 2013, Departamenti i Drejtësisë i hapi rrugë kultivimit për qëllime mjekësore dhe rekreacionale. Në dokument, udhëzohej se administrata federale do të toleronte me kusht që të mos shkaktojë rritje të kriminalitetit të shtetet që do të kultivohej. Veri Lasheu ja ka dalë të fitoj luftën me kancerin e gjirit. Ajo tregon për Euronews Albania për jetimet një vit më parë. Mirela Shehu, një vit më parë do të futej në sallë të operimit, pa e ditur nëse do të dilte apo jo gjallë. Një gjendër në gjoks po i rrezikonte jetën. Para një viti u diagnostikova për sëmundjen e kancerit të gjirit. Gjoksi më bë shumë i dukshëm që diçka nuk po shkonte në trupin tim. Pata një antje të gjoksit. Diagnostikimi me kancer të gjirit e tronditi. Mos kryerja e kontrolleve kishte bërë që sëmundja të ishte një hap para saj. Në stadin e dytë të sëmundjes që kisha avancuar që pasi bëra biopsi. Mendimi parë, muzim si e ta. Shtafi i spitalit onkologjik ma tha, ke bërë një gabim të madh. Po ta kishe kapur moment, base gjoksi nuk do të me i qesh. Një grua që gjithmonë kurohej për të ndjerë edhe dukur bukur, tani po përballej me ndryshimet në trupin e saj. Këtë në terapin e parë, ma më ra flokur. Mendoj kisha flokun e gjatë, para përgatita gradualisht i shkurtova dhe kisha që të dhimshme se kur lajshe të binte floku ishe diçka e dhimshme. Unë kam qenë gjithmonë një grua e mbajtur. Nuk po mendoja të dukesha e bukur. 28 vjeçaria nuk ju dorëzua sëmundjes, donte të gëzonte vajzën e saj. Thash, unë do jetoj që të kryej misionin si nai, si shkruan në ai me misionin që më zori në jetë dhe më rriti, më edukoi, më shkolloi, unë do ta bëj dhe unë. Mirela ka një thirrje për çdo grua, të bëj mamografin, pasi mund të jetë shumë vonë. Të falenderoj Zotin për këtë dhuratë, që jeta është një dhuratë, por më kam një jetë të dytë. Do të vijmë me informacionet nga bota. Presidenti Amerikan Joe Biden paralajmëron se rreziku i një betejë bërthamore është në nivelet më të larta që nga kriza e raketave në Kubë, edhe pse Putin duhet të marrë seriozisht. Presidenti Amerikan Joe Biden paralajmëron se rreziku i Armagedonit bërthamor është në nivelin më të lartë që nga kriza e raketave kubane e vitit 1962. Biden sfidoi doktrinën bërthamore ruse, duke u shprehur se përdorimi i një arme taktike me rendiment më të ulët mund të dalë shpejt jashtë kontrollit në shkatrim global. Duke folur në një mbledhje fondesh për Komitetin Demokratik të Fushatës Senatoriale, Biden tha se presidenti rus Vladimir Putin ishte një djalë që e njihte mjaft mirë dhe se udhëhisi rus nuk bën shaka kur flet për përdorimin e armëve taktike bërthamore, armëve biologjike apo kimike.
Gjatë një videokonference me Institutin Australian Law Institute, presidenti i Ukrainës Zelenski foli për sulmin parandalues nga NATO, nëse Rusia merr një vendim për të përdorur armë bërthamore. Çfarë duhet të bëjë NATO? Eliminoni mundësinë e përdorimit të armëve bërthamore nga Rusia, por mbi të gjitha i bëj sërish thirrje komunitetit ndërkombëtar si në 24 shkurt. Parandaloni sulmet, kështu ata do të dinë se çfarë do të ndodhë atyre nëse i përdorin. Putin ka aluduar në mënyrë të përsëritur për përdorimin e arsenalit të madh bërthamor të vendit të tij, përfshir muajin e kaluar kur njoftoi planet për të rekrutuar burrat rus për të shërbyer në Ukrainë. Aktivistët për të drejtat e njeriut nga Bielorusia, Ukraina dhe Rusia janë fituesit e këtij viti të çmimit Nobel për paqe. Çmimi Nobel për paqe këtë vit shkoi për tre fitues. Aktivisti bielorus Alex Bialatski, grupi rusit të drejtave të njeriut Memorial dhe organizata Ukraina se qendra për liri civile. The Peace Prize laureate. Laureatët e çmimit të paqes përfaqësojnë shoqëritë civile në vendet e tyre të origjinës. Ata kanë promovuar për shumë vite të drejtën për të kritikuar pushtetin dhe për të mbrojtur të drejtat themelore të qytetarve. Ata kanë bërë një përpjekje të jashtëzakonshme për të dokumentuar krimet e luftës, abuzimet e të drejtave të njeriut dhe abuzimin e pushtetit. Human rights abuses and the abuse of power. Për çmimin Nobel për paqe këtë vit në garë ishin 343 kandidat, duke përfshirë 251 individ dhe 92 organizata. Vitin e kaluar çmimin Nobel për paqe ju dha gazetares filipino-amerikane Maria Risa dhe kryeredaktorit të gazetës së pavarur ruse Novaja Gazeta Dmitri Muratov. Çmimi Nobel për paqe që ndahet çdo vit ndron individ apo organizata që bëjnë angazhimin më të madh për të mirën e njerëzimit dhe miqësisë mes kombeve. Rikthehet barometri pas parashikimit eksakt të zgjedhjeve të kaluara. Barometri në Euronews Albania në bashkëpunim me kompaninë prestigjioze MRB vjen sërish me zërin e qytetarëve. Në pritje të zgjedhjeve lokale, të gjitha mendimet e shqiptarëve për politikën dhe politikanët gjithashtu. Çdo të premte në ekranin e Euronews Albania në orën 20. Vetëm pas pak është emisioni i parë për këtë sezon e ju ftojmë të ndjekim. I kujtoj se problemet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë përshëndetemi, ju falënderoj.